Faleminderit. Thjesht vetëm për ta bërë të qartë, unë thjesht deklarova që perspektiva e krijimit të një Donbasi të vogël në mes të Evropës për shkak të një përshkallëzimi është një kërcënim real dhe ne të gjithë duhet të bëjmë atë çfarë duhet bëjmë për ta parandaluar, duke nxitur nga njëra anë dialogun, duke sjell ato në një nivel më të lartë në Bashkimin Evropian me mbështetjen e SHBA-ve dhe nga ana tjetër duke e bërë të qartë nëpërmjet NATO-s që KFOR-i do të jetë aty për të garantuar integritetin e plot dhe stabilitetin në rast të ndonjë ndërprerjeje që mund të ndodhë saktësisht për shkak të një përshkallëzimi të papërgjegjshëm. Ky është shqetësimi im, e ndava dhe e ndjeva dhe në Bruksel dhe këtu që të gjithë e kuptojnë që është koha për të vepruar dhe për të mos lejuar këtë spirale absurditeti të hedh poshtë çfarë kemi ndërtuar deri tani me ndihmën e BE-s në rajon.